Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit Proni. Jam Imuza Pasha dhe sot jam këtu për të ndarë me ju pasionin, vizionin që më ka shtyrë drejt këtij projekti të ri televiziv. Ky emision i ri i quajtur Kaizen. Sot më mirë se dje, nesër më mirë se sot. Mund të jeni kurështar pse ky emër bash dhe çfarë do të thotë kjo? Pse ky emër? Sepse në jetë njeriu gjithçka që i duhet është përmirësimi i vazhdueshëm. Ky emision do të ndikojë që njerëzit të fillojnë të kenë një botëkuptim tjetër për botën edhe për jetën e tyre. Ndonjëherë jemi vetëm një hap tutje, ndonjëherë jemi vetëm një hap larg një vendimi, por ajo se çka posaçërisht në fushën profesionale dhe personale do t'ju shërbej jashtëzakonisht shumë Kaizen. Nëpërmjet intervistave, analizave dhe sfidave të reja, Kaizen, pikrisht Kaizen, do të sjellë një perspektivë të re mbi biznesin, motivimin dhe rritjen personale. Në të njëjtën kohë do të ndaj librat motivues që kanë ndikuar në mua dhe që shpresoj do të ndikojnë gjithashtu këtë ju. Do të ndaj tregime të ndryshme që do të jenë një frymëzim dhe pikë reference për të zhvilluar, pastaj tema me audiencën, sepse duhet të jemi të ndërlidhur me ta. Mënyra më e mirë për të mësuar, thonë, është përmes historive dhe ku ka më mirë se t'i ftojmë njerëzit e suksesshëm, njerëz të cilët kanë marë një vendim që të shkojnë tutje, kanë marë vendim për të marë një iniciativë dhe unë me zipres t'i kem në studion këtu me neve bashkë. Me një provoj mbi 10 vjet me trajnime, me mentorim të bizneseve të ndryshme, e kam kuptu një gjo, se e kam kuptu vlerën e ndikimit pozitiv. Pra ndaj, është kjo iniciativë që unë sot jam këtu me ju. Kjo është arsyeja pse ky emision është një thirrje për të gjithë ata që dëshirojnë të rrisin potencialin e tyre. Kjo është e mundësuar përmes kësaj platforme të jashtëzakonshme televizive. Trendet e fundit tregojnë se suksesi një biznesi varet shumë nga ekipi i punonjësve. A e dini se sa të rëndësishëm janë ata? Janë njerëzit më kryesor të një kompanie. Përmes sesioneve të specializuara në këtë emision, do të ndihmojmë shumë bizneset, po ashtu dhe do të ndihmojmë individet të krijojnë një kulturë bashkëpunimi dhe zhvillimi personal. Sot, jemi dëshmitar të ndryshimeve të shpejta. Në çdo fushë të jetës dhe bizneset, andaj menaxhimi stresit dhe përmirësimi i cilësisë së jetës janë gjëja thelbësore. Po mund të kuptoni se Kaizen, pak a shumë po mund të keni një pasqyrë se Kaizen nuk është vetëm një emision, është një burim i vlefshëm i njohurive dhe praktikave më të mira në botën e biznesit dhe motivimit. Andaj, bashkohuni me ne në këtë rrugëtim të frytshëm ku sfidat përballohen dhe suksesi shëndrohet në një realitet. Ju ftoj të na shoqëroni në këtë rrugëtim emocionues drejt ndryshimeve pozitive. Një shprehje shumë e përdorur prej të gjithëve është nuk di se çfarë të bëj apo nuk kam se çfarë të bëj. Kur thoni se nuk keni se çfarë bëni, punoni me veten tuaj, sepse aty gjithmonë keni se çfarë të bëni. Kjo që do dëgjoni tani është shprehur në mënyrën metaforike. Bëjni një bisedë të sinqertë me veten tuaj. Të thërasin veten nga telefoni mobil në telefonin fiks. Kjo është mundësia për të reflektuar dhe për të ndryshuar prirjet tuaja. Shpeshherë jeta na udhëheq, ndërsa ne nuk e udhëheqim jetën tonë. Do të marrim shembullin e sindromës së Niagarës. Besoj keni njohuri për sa i përket ujvarave të Niagarës. Jeta është si një lum dhe shumica hidhen në lum pa e ditur se ku kemi me përfundu. Dhe në vend që të vendosin drejtimin e tyre, njerëzit shkojnë me rjedhen, shkojnë me shumicën, duke u bërë pjesë e masës së njerëzve që i rrethojnë. Si rezultat, ndihen të paorientuar edhe atëherë bëhet e pamundur ta kontrollojnë jetën e tyre. Dhe çka ndodh? Ndërkohë që rjedha ujit i drejton, e shohin veten që janë në buzë të rrëpirës. Ajo që e bëjnë është se në momentet të fundit bëjmë përpjekje të kthehen në drejtimin e kundërt,
por që atëherë është kogja e vështirë dhe sfiduese. Ndonjëherë, kjo rënje mund të jetë rënje emocionale. Ndonjëherë mund të jetë rënje fizike. Ndonjëherë është rënje në karierë. Çdo problem në jetë mund të ishte shmangur, a e dini se si, nëse do vepronim më mirë kur ishim në rrjedhën e sipërme. Prandaj, miqtë mi dhe mikeshat e mia, ky emision është dizajnuar për të ndihmuar njerëzit të bëhen të vetëdijshëm për veten dhe për drejtimin e tyre në jetë. Të gjithë mund të kontribuojmë për të ndihmuar njëri tjetrin, për të bërë ndryshime në jetën e njëri tjetrit. Jo vetëm mendimin monetare, sepse ndonjëherë ajo mund edhe t'i bëj dëm tjetrit, por ç'a mund të bëjmë ndryshe është mund të japim këshilla, mund të zgjasim një dorë për të bërë edhe atë person të suksesshëm edhe atë person të jetë afër nesh, të japim ide, të japim sugjerime, të japim iniciativa. Nëse filloni ditën me një veprim të tillë, a e dini se ç'a do të ndodhë? Ajo ditë do të jetë një nga ato ditët më të mrekullueshme të jetës tuaj, ku ju do të ndjeni misionar në këtë botë, sepse u bët shkas që ndikoni pozitivisht në jetën e personit tjetër. Më pëlqeu shumë një mesazh i dërguar nga një trajner imi i njohur dhe mes tjerash në fund të shkrimit të mesazhit më kishte shkruar bëhuni të mirë. Kjo fjali më bëri shumë kurioze dhe e pyta me njerë mentorin tim. Pse bashkë kjo fjali e përzgjedhur në fund? Pa ezituar, mu përgjigj. Mimoza, kur ne jemi të mirë me të tjerët, atëherë do bëhet mirë edhe për ne. Ky sqarim, njerëz të mi, më bëri përshtypje dhe më dha mundësi për të reflektuar. Mendova për një moment, kur jemi të mirë me të tjerët, gjithashtu jemi të mirë edhe me vetën tonë. Por, shpesh herë, mund të ndodhë që ne të jemi të përkushtuar për të bërë mirë për dikë, por nuk përfitojmë një kthim të njëjtë nga i person. Në këto raste, është e rëndësishme të kujtojmë se të bërit mirë nuk është një shkëmbim, por është një cikël jetësor. Duke i ndihmuar të tjerët, edhe pse ata nuk na e kthejnë me të njëjtë ndihmë, krijohet, a e dini se si, krijohet një efekt që sjell të mira për të gjithë. Në jetë do marrim kthim pikrisht nga ata njerëz që kur nuk kemi bërë ndonjë vepër për ta. Por që kështu funksionon ky cikli jetësor. Bëhuni falënderueshëm, bëhuni të shkëlqyer dhe bëhuni të mirë. Ajo se çfarë duat t'ju kërkoj tani edhe pse në distancë është një veprim shumë i thjeshtë. Të mbyllni dhe t'i hapni sytë. Të mbyllni dhe t'i hapni sytë. Urime jeni gjallë. Pra, hapeni zemrën tuaj. Ky është hap që do të bëni dy herë. Dhe kaq do e kuptoni që ju jeni gjallë njerëz. Andaj, do ju lutem të jeni prezent dhe të dëgjoni me kujdes, sepse ky emision është më shumë se fjalët që unë them. Mundohuni të më ndjeni, të ndjeni gjëra që unë them, të ndjeni gjëra që po përmend, merrni diçka nga to dhe bëni të gjitha gjërat të cilat ju i mësoni në këtë emision. Do ju lutem së pari të besoni, të besoni në një ditë ndryshe, të besoni në rritjen tuaj çdo ditë. Nuk dihet saktësisht se si funksionojnë gjërat o njerëz, por duke besuar procesin, mund të arrim suksesin. Shumë njerëz e din çfarë duhet të bëjnë, por ama janë rrallë ata që bëjnë ata që din. Dëgjoj shumë shpesh në trajnimet frazën, po mare kom dëgju këtë gjë 100 herë, e di unë tashmë këtë gjë, por të diturit nuk është e mjaftueshme, ne duhet të veprojmë. Duhet të marrim aksion. Duke qenë se unë jam trajnere dhe kam pasion për këtë punë, më lejoni që të ofroj në përmjet emisionit Kaizen të bëhem trajnerja juaj. Dua të kujdesem për ju gjatë gjithë kohës që shikoni këtë emision. Përdorimi strategjive të cilat i ndoaj me ju mund të ndryshojnë me njëherë dhe rënjësisht cilin do fushë të jetës tuaj.
ama premtoj që do të bëheni më të mirë dhe jo vetëm kaq. Të gjithë do të tërhiqen nga personaliteti juaj optimist dhe pozitiv. Pyetja që duhet të bëjmë është, çfarë na shtyn të bëjmë atë që jemi duke bërë? Pse po e bëjmë këtë që jemi duke bërë? Çfarë sjell ndryshim në cilësinë e jetës së njerëzve? Çfarë unë jam duke sjell ndryshim në jetën e njerëzve që më rrethojnë? Çfarë bën që jetet e disa njerëzve të jenë shembuj, ndërsa të tjerëve paralajmërin për rrezikun? Ne nuk jemi krijuës të rrethanave njerëz. Jetët tona nuk formohen nga çfarë bëjmë në një periudhë kohore, por nga çfarë bëjmë në mënyrë të rregull, në mënyrë të vazhdueshme, në kontinuitet. Truri ynë fillon të riprogramohet pasi që ndjek trajnime, dëgjon kësi lloj emisione për zhvillimin personal dhe profesional të tuaj. Ndodhen i afër njerëzve që kanë të njëjtin mendim me ju, njerëzve të duhur për rritjen tuaj. Në këtë mënyrë, automatikisht ja u premtoj, krijoni një rrjedh të suksesit. Programimet e hershme ngulitën thellë brenda nesh. E si ato ndodhin nga burime të ndryshme, si shembull, prindërit, miqt, mësuesit, televizioni, rrjetet sociale. Prandaj duhet të bëhemi ata që marrim vendime. Jo të lejojmë rrethana të na kontrollojnë jetën tonë. Çdo ditë që kalon duhet mi të bëhemi më të sigurt dhe të qëndrushëm duke u përmirësuar vazhdimisht. E cila që do të ndryshoj cilësin jashtëzakonisht të jetës tuaj, duke bërë që jeni më të vlefshëm për familjen tuaj, për miqtë që ju rrethojnë, për kolegët, për kompaninë tuaj. Ne nuk duhet të kemi komunikim të thjeshtë të njerëz me njerëzit tonë. Duhet të krijojmë vlerë në jetën e tyre. Edhe pse mund t'ju ndodhë të humbisni përgjatë këtij procesi njerëzit e afër që keni në rrugtimin tuaj. E dini pse? Nga se ju nuk do të preferoni të komunikoni më në mënyrë të thjeshtë me ta dhe të ju flisni vetëm gjëra që atyre ju pëlqejnë me i dëgju për veten e tyre. Por, a dini çka? Mos u shqetësoni. A dini pse? A dini kështu, të them më shkurt, pse ndodh kjo? Nga se këta njerëz janë të prirur të qëndrojnë para natyre që dëgjojnë gjithkohës gjëra që ju pëlqejnë për veten e tyre. Por kur ju ballafaqoni me ta me ndonjë informacion që mund të prek thellë dhe që është shumë e vërtetë për ata njerëz, atëherë ata dinë çfarë do të bëjnë? Do të distancohen nga ju dhe mund të mos ju duan më në rrethin e tyre. A dini pse ndodh kjo? Sepse ata pëlqejnë konformitetin. Ndoshta mund t'ju tigloj shumë e dëgjuar kjo gjë që do të them tani, por ajo që është e vërtetë është që për sukseset dhe mos sukseset tona, a dini se kush është përgjegjës? Jemi përgjegjës ne. Dhe ky gisht nuk drejtohet në këtë formë, po drejtohet në këtë formë. Prandaj, brenda me, thellë e kam ndjerë që unë jam më shumë. Gjithkohës e kam ndjerë këtë gjë. Unë do të kem sukses, edhe nëse njerëzit tjerë nuk më kam besu, më kam përqesh, nuk e kam besu ideve të mia, por unë nuk kam dalu në asnjë moment. Ajo që unë imagjinoj është gjithmonë sukses jo njerëz, por jo vetëm për veten time, po për të gjithë. Prandaj kam marrë këtë iniciativë që unë të jem prezent në çdo shtëpi ku ndodheni ju. E kam filluar çdo gjë me vetë iniciativën time. Të gjithë ne dim se në këtë botë ka njerëz që mund t'i quajmë të privilegjuarit e shoqërisë, ose njerëzit që qështë i thojmë, a, ky ka fat, kjo ka fat. Por, apo mund të themi, a, ky ka kushtet ekonomike, ose këtia ka lonë baba trashëgimin dhe ky e ka pas shumë të letë ku është sot, ku e ka biznesin sot, dhe, ose qështë e ka njësë biznesin. Të gjitha këto mund t'i ndihmojnë këta persona duke u lehtësuar rrugtimin e tyre, e vërtet, në jetë apo në karrierë. Por në anën tjetër, ka edhe njerëz që pavarësisht rrethanave, familje të varfura, familje pa përparësi si kur ato
të mdajave dhe të njohurave, kanë arritë që të triumfojnë dhe të shkëlqejnë edhe jashtë kufive, edhe duke na bërë, apo duke u bërë shembuj dhe duke na bërë edhe neve krenar për ta. Dhe çdo gjë fillon, a dini se si, duke marrë vendimin për të ndryshuar jetën nga zero në ne. Si pas Tony Robbins, një super trainer dhe nxitës i arzakonshëm drejt suksesit, thot kështu, nëse nuk e marrni vendimin se si do të jetoni, atëherë urime ju e keni marrë tashmë vendimin tuaj. Andaj, mendoni mirë, se cili do të jetë vendimi për jetën tuaj. Të mendojmë për një moment si kur të ishim në një restorant luksoz, ku kamarieri na sjell një pjatë me ushqime të cilin nuk e kishim porosit. Por, ajo që na ka sjell nuk është ushqim i shijshëm dhe në fund ne paguajmë faturën. Çfarë duhet të themi në këtë rast? Jo, të lutem më sjell menyn dhe dua të zgjedh çfarë më pëlqen mua dhe jo çfarë ju pëlqen juve të më sjellni unë të ha. Pra, të marrim menyn e jetës tonë dhe të zgjedhim vetë çfarë na pëlqen. Jo çfarë na servohet nga të tjerët. Për të arritur vendimet, duhet këngulje, të vazhdueshme, pavarësisht se çfarë na ndodh në jetë, me çfarë na ballafaqojnë dallë të jetës, edhe nëse gjithçka shkon keq, edhe nëse askush nuk na jep mbështetje, gjërat kryesore janë që mos ndërrojmë drejtimin, por të vazhdojmë për para. Kjo do të na ndihmojë që të bëhemi më të mirë në fushën të cilën ndodhemi, të kemi marrëdhënie më të mira me familjen, me shoqërinë dhe të ardhurat tona. Unë jam më shumë se sa dukem, e gjithë fuqia e botës gjendet brenda meje. Kjo ka qenë fraza që më ka përcjell gjatë gjithë kohës, nga se e vërtet është, ne mund të përdorim këtë forcë, këtë kapacitet që ndodhet brenda vetës tonë dhe ta përdorim në çdo ditë të jetës tonë nëse kemi vullnetin për të kërkuar apo për të bërë gjëra të bukura. Është e pranishme në çdo moment të jetës tonë, edhe në këtë moment që ju jeni duke më shikuar. Po e marrim rastin e një super lideri që me forcën dhe disiplinën e tij na dëshmoj se vajzat mund të bëjnë më shumë se vetëm punët e shtëpisë, se si është fol gjithkohës që gruaja është vetëm për të qëndruar në shtëpi dhe për të rritur fëmijët, por që ky lider na dëshmoj të kundërtën, nëse po mendoni se kush mund të jetë, le t'ju ofroj shembullin e një super një njeriu, një trajneri të jashtëzakonshëm, zotri Dritan Kukës. Trajnerit legendar i cili krijoi 3 kampione botërore që dëshmuan se femrat mund dhe ja dalin me veprimin, vullnetin, disiplinën për të bërë kampione botërore. Këto vajza morën vendimin për jetën e tyre që të ngriheshin në një standard më të lartë. Kjo i shtyu që të veprojnë dhe të triumfojnë në jetën e tyre. Nuk ka rëndësi se nga po e filloni rrugtimin tuaj. Edhe këto vajza filluan nga një sallë në një lagje të vogël të qytetit të Pejës, e cila është quajtur Aslançeshme apo quhet Aslançeshme. Rëndësi ka vetëm vendimi o njerëz, se deri ku jeni të vendosur të shkoni ju. Kur para nesh kemi një objektiv të qartë dhe të pa diskutueshme, gjysma e punës së vështirë është kryer. Çdo ditë duhet punojmë për me përmirësu sistemin ton për të arritur qëllimin dhe kjo jep fuqin. Të bësh vendime duhet ketë një përpjekje të vazhdueshme, pavarësisht nga sfidat që na ofron jeta. Prandaj Kaizen është një përpjekje e vazhdueshme që duhet bëjmë ne si njerëz. Dhe nëse gjithçka shkon keq dhe askush nuk na jep mbështetjen, është e rëndësishme që mos të ndalemi, por të vazhdojmë para. Dhe kujtoni, kur kemi një qëllim të qartë dhe të pa diskutueshëm para nesh, gjysma e funës së vështirë është bërë. Çdo ditë punojmë për të përmirësuar sistemin tonë, për të arritur qëllimin tonë, dhe kjo na jep fuqi.
Po shpresoj të ju ketë pëlqyer emisioni Par Kaizen. Sot më mirë se dje, nesër më mirë se sot. Për çdo pyetje, sugjerim apo këshill mund të na shkruani në rrjetet sociale dhe Facebook, Instagram apo në web faqen tonë. Në emisionin tjetër, pyetjet tuaja do të diskutohen. Deri atëherë, ju përshëndes.